Presidenti i Republikës Baran Begaj ka reaguar nga kuksi për etiketimet e zyrtarëve britanik ndaj shqiptarëve, të cilët përbëjnë numrin më të madh të emigrantëve të paligjshëm që kanë kaluar këtë vit kanalin e La Manche-it nga Franca drejt Anglisë. Natyrisht unë nuk jam dakord me deklarimet e bëra nga ministri i Brendshëm i Mbretërisë së Bashkuar. Nuk mund të anatemohen dhe të etiketohen shqiptarët si pushtues për faktin që shqiptarët jetojnë e punojnë kudo në botë. Janë integruar në shumë vende të botës dhe në Britaninë e Madhe, kanë ndërtuar jetën e tyre duke paguar taksa në mënyrë të rregullt dhe duke punuar në mënyrë të rregullt. Kështu që nuk është e drejtë të bullizohen në këtë lloj gjëje. Natyrisht që ka edhe elementë anësorë të padëshiruar, të cilët mund të kenë lidhje me aktivitetet jashtëligjshme, por gjithsesi këto nuk janë vetëm shqiptarë. Bega tha se i ka kërkuar qeverisë britanike që investimet e saj i bëjnë në drejtim të zonave ku ka emigrant. I kam kërkuar qeverisë Britanisë Male që investimet e saj i bëjnë në drejtim të këtyre zonave ku ka më shumë emigrant, për faktin që problemi duhet të evidentohet dhe mbas evidentimit të problemit duhet gjehen të analizohen shkaqet dhe të gjehen rrugët e duhura për të përballuar këtë lloj gjëje. Dhe rruga e duhur për mua dhe kërkesa ime ndaj tyre është lidhur me faktin që investimet e qeverisë angleze në këtë rajon të bëhen të tilla të cilët të jenë të prekshme. Presidenti Begaj komentoi edhe për situatën në veri të Kosovës, duke u shprehur se duhet të ruhet qetësia dhe të vazhdojë dialogu, sepse vetëm përmes tij mund të arrihet zgjidhja e problemit.